Po, nga armiqtë e tij do të thotë fundi i atij që ka luftuar, nga mbështetësit e tij do të thotë qendresa e tipit ose kukës si kemi ne shqiptarë, kështu që në këto raste disa qajnë heronjë dhe disa festojnë vdekjen e armiqve, kështu që kjo është... Por, çka mund të na thuni rreth personalitetit të Yahya Sinwar? Ishte në burgjet izraelite, pastaj u shërua po ashtu në spitalet në Izrael. Çka mund të na thuani rreth personalitetit të tij? Nuk mund të përshkruash Sinwarin asgjë më shumë se sa të përshkruash të gjithë ata që kanë pasur këtë rrugë dhe kanë pasur këtë histori. Sigurisht ishte një personalitet i fortë dhe kishte edhe një ndikim të madh në Gaza, ishte një personalitet i qëndrushëm, kishte pasur sfida të mëdha në jetë. Dhe ishte një njeri që kishte një autoritet pa diskutushëm. Edhe kjo ishte një nga nxënësit e She Yasin Kadiut dhe si She Yasini mund të themi që edhe doktor Rantisi, edhe Sinwari, edhe të tjerët zgjodhën një rrugë e cila do të ngelet në historinë e popullit palestinez, por nga ana tjetër edhe në humbën jetën, sepse rruga që ata zgjodhën ishte rezistencë armatosur dhe luftë armatosur, kuptohet për balë ushtërisë më të fortë në të rajon, që është ushtëria e Izraelit. Por fakti që a i ka rritur një vit luftë, rezistojnë në një vit luftë e tjerë, ndërkohë që e jepni shpesh të brarë, dhe a i nuk ishte i brarë, të regon që Sheh Ahmed Yasini kishte lënë trashëgimtarë cilët e kishin mendje të ndarë për të vazhduar rrugën e luftës. Tani unë shpresoj që leadershipi i ri të mendoj jo vetëm për rrugën e luftës dhe të rezistencës, po edhe për rrugën e paqes. Si e pat ju, jam sigurisht i bindur se ju e keni pa videon, e cila qarkulloi shumë në këto ditë pas publikimit të lajmit të vrasjes së Yahya Sinwarit. I ulër në një koltuk dhe kishte mbante në dorë një shkop. Si do të portretizohet kjo fotografi e ti e fundit, qoftë nga armiqtë e ti apo edhe nga mbështetësit e ti? Po, nga armiqtë e ti do të thotë fundi ati që i ka luftuar. Nga mbështetësit e ti do të thotë qendresa e tipit ose kukës si kemi ne shqiptarë. Kështu që në këto raste disa qajnë heronjë dhe disa festojnë vdekjen e armiqve. Kështu që kjo është... Së është asgjë më pak, asgjë më shumë, thjesht ne sot jemi në epokën e internetit dhe në pak minuta, nga momenti që u shpërnda video e vrasjes së tij, kjo video pati jehon në gjithë botën. Pati një jehon tek aleatët e Izraelit, pati dhe jehon tek aleatët në botën islame, tek aleatët e Hamasit dhe të mbështetësve të Hamasit. A mendoni se pas vrasjes së Sinwar, lëvizja e Hamasit do të kolapsoj dhe do të zhduket ashtu si që parashikojnë disa. Por vetëm që ju rekujtojmë shikuesve tanë që para ti janë vra edhe lider të tjerë të Hamasit, ashtu si që përmendet edhe ju më parë, ishte Ahmed Yasini, pastaj Abdulaziz Rëntisi, apo edhe më vonë Ismail Hania. Pra është lideri i katërt i levizjes së Hamasit i cili vritet nga forcat e ushtërisë izraelite. A do të zhduket apo të kolapsoj Hamasi tani? Shiko, Hamasi ka lindur nga intifada e parta, kam thënë njërë tjetër, është forcuar në intifadën e dytë dhe Hamasin këto luftra e kanë forcuar. Është treguar dhe më parë që eliminimi i liderëve Hamasit vetëm sa e ka forcuar Hamasin dhe ka rritur atë emrin e leadershipit.